Fikja e vetëm një poqi elektrik në vendet ku nuk qëndron askush, është kursim i energjisë. Këtë praktike ka filluar të ndjek Denis Delhysa, qytetar nga Prizreni. Po mundohë me kursy, me një mas të vogël mi përdor, mas me të themin vetëm në vendin kurin, në dhomën ku qëndron nëse. Zyrtarët e Ministrisë Ekonomisë ka një shpjegim për fikjen e dritave në vendet ku nuk është e nevojshme. Në qovë se do të fike një poqë në një familje dhe duke e vlerësuar që këtë poqë është 40 vatë, atëherë duke logaritur që janë rrëth 300.000 familje, fuqia një poqë në të gjitha familjet po të ndalohi, po të fike një poqë, do të ishte 12.000 kW ose 12 MW. Që do thot 12 MW? 12 MW do thot një termocentral për 12 MW që në kuptojnë rreth 10% të një termocentral i Kosovo. Gashi thot se vlera në financa nga fikja një poqi elektrik me çmimin e importit do të kursiheshin 25.200 euro në ditë, duke vlerësuar se çmimi mesatar i importit është 300 euro për megawatt në orë. Edhe zyrtarët të Kecit kanë shpjeguar masat për kursimin e energjisë. Sigurisht që gjatë verës dritat janë shumë të rëndësishme, ndërsa gjatë dimrit dritat janë të rëndësishme, mirë po janë dy shpenzuesit kryesor jetik në këtë rast. Dy shpenzues tjerë, pra ngrohja dhe bojlerë. Apo dy rastet kemi të bëjmë me shndrimin e energjisë elektrike në energji termike. Thirrjet për kursim, zëdhënësi Buzhala nuk i kanë dalur kohët e fundit. Të mërkurën, a i doli me idenë që edhe pastrimi të bëhet nga dy persona njëkohësisht për të kursyer energji, por të enjtën zëdhënësi Kecit nuk është përgjigjur thirrjeve të RTK-së.